Dashur miq, puna e sollit këtë herë që përveç se një betejë zgjedhore për mandatin e ri të qeverisë vendore, kjo të jetë një betejë për të fituar zemrat dhe mendjet e shqiptarëve në luftë me fantazmën kërcënuese të së shkuarës. Opozita e deridjeshme parlamentare sot është kthyer fatkeqësisht në shëmbulltyrën e asaj fantazme, duke risjellë në jetën e përditshme të shqiptarëve hijen e frikës nga përsëritja e historive të zymta me rrëmuj, destabilizim, gjunjëzim të shtetit dhe rënje të institucioneve. Është koha që këtë hije ta zbrapsim një herë e mirë, duke kthyer 30 qershorin në momentin e historisë sonë të re politikën demokraci, kur jo vetëm do të lindë një ditë e re përpjekjesh për ta bërë më të mirë jetën e komuniteteve vendore të Shqipërisë, por dhe do të ngordh për gjithnjë politika pengmarjes së procesit demokratik dhe kërcënimit të vetë shtetit si garant i rendit ligjor e publik, për arsyet e mos arsyes së luftës për pushtet. 30 qershori duhet e do të bëhet momenti i ngjitjes politikës shqiptare të këtyre 30 vjetëve në një stat të ri, pjekurie e vetdije demokratike. Momenti i rënjes përfundimtare të teorisë politike shqiptare, se në fushën e lojës demokratike mund të fitosh edhe duke minuar fushën. Momenti i daljes pa kthim nga skena shqiptare e përballjeve politike, e fantazmës së dhunës fizike mbi jetën parlamentare, jetën publike dhe jetën shoqërore të Shqipërisë. 30 vjet janë mjaft për të thënë boll në 30 qershor. Janë boll 30 vjet që ky vend mbahet peng në radhë parë nga një individ që plaket si mos më keq, por si s'ka më keq. Prej 30 vjetësh ka shaluar gjuhën shqipe dhe masakruar çdo normë sjellje në mexhelis, qysh nga ato të shkruarat në kanunin e Lek Dukagjinit, tek ato të latuarat në librin e vlerave universale të demokracisë. Jan Boll, 30 vjet që ky vend thith gazin e prodhuar nga i njëjti individ që urrëtitjen klasore me të cilën u farktua në kudrën e Partisë Punës e eksportoi në Partinë Demokratike dhe e mbolli në çdo parcel politike të Shqipërisë në formën e një urrëtitje të verbër mes shqiptarëve për shkak politikës, që pas 30 vjetësh në rrugën e përpjekjes demokraci çudit planetin me djegje mandatesh parlamentare. Jan Boll, 30 vjet që i njëjti lider politik në krye të së njëjtës parti, i cili si president i Republikës dogji Shqipërinë duke çuar në buzë luftën civile, si shef opozite dogji kryeministrin duke sulmuar me antitank e me kalashnikov në synimin e verbër për të vrarë shefin e qeverisë dhe marrë pushtetin me dhunë, si kryeministër vrau dhe plagosi me armë zjarri protestues që armën e tyre më të rrezikshme kishin ristelat e pankartave të protestës, të vazhdoi sot të kërcënoi përsëri me zjarr e me flak të popull nga tmerri se mund t'i vi më shpejt fletësirja e drejtësisë se sa bileta e takimit me Shën Pjetrin. Jan Boll, 30 vjet ngritje e rënje, rënje e ngritje, prishje e ndreqje, ndreqje e prishje, në përpjekjet për ta bërë këtë vend me shtet, ligje, rregulla të respektuara nga të gjithë dhe për ta çuar në dyert e Evropës Bashkuar, që në 30 qershor në vend se populli të zgjedh kush do të marrë stafetën e qeverisës në bashkitë e vendit, shqiptarët të asistojnë në një tjetër triumf kombëtar të tezës anti-shqiptare, se që ngjem një popull që s'kemi aftësi shtetformuese, sepse s'jemi në gjendje të respektojmë asnjë rregull që vendosim vetë. Jam boll 30 vjet që në 30 qershor të mos e ndajmë më dysh historinë e kësaj periudhe të jetës sonë në këtë vend, duke bërë bashk, pa dallim, çdo shqiptar që s'do më zjarr në këtë shtëpi që quhet Shqipëri, çdo qytetar që s'do më kthim mbrapa për këtë vend që quhet atdheu ynë, çdo zgjedhës që shkon në votim, s'do më muaj të pafundëm sherrje shamataje për ditën e zgjedhjeve të tij, për vendin apo bashkinë e tij. Dhe t'i japim fund
kësaj marrëzie që politika kërkon ta kthej në një sëmundje kronike të pashërueshme në qenien tonë shoqërore. Jam boll 30 vjet që ne të vazhdojmë të endemi dhe 30 tjera pas 30 qershorit në vorbullat që i ngre mbrapshtia e politikës, po i paguan shqiptarit zakonshëm. I paguan ekonomia e tij, që kështu s'ka për të forcuar dot kur në mënyrë qëndrueshme. I paguan shteti i tij, që kështu s'ka për të qëndruar dot kur mbi politikën. I paguan fëmia e tij, që kështu kur nuk do të ketë një shtet dhe ekonomi si gjithë Europa, kur të rritet dhe të bëhet prind. 30 qershori duhet i vendosë përfundimisht kufirin, çdo politikani dhe grupimi politik që në emër të popullit mund të flasë e të protestoj paqësisht sa të doj, po popullin as mund të zvëndsoj, as mund të imponoj dhe as mund të marë kur peng, me kapsola, me bomba, me blokime rrugësh e me sulme të dhunshme, për të ndryshuar me dhunë qeverinë e zgjedhur prej ti apo ndaluar zgjedhjet për mes bojkotit tyre dhe dhunës mbi to. Jetojmë me të vërtet në një kohë fatkeqësie mendore që ka plakosur mbi debatin publik, ku jo thjesht vetëm një grusht udhëheqësish pa vizion, pa ide, pa asnjë urtësi intelektuale, po dhe pa pikën e zgjuarësisë natyrale dhe të edukatës elementare qytetare, me një aleancë partish, njëra më e dështuar se tjetra, në sy të shumicës qytetarëve, por edhe lloj-lloj komentatorësh e montatorësh të tezave më absurde, flasin sikur në vend gjakut kanë benzinë, në vend gjuhës kanë shkrepse dhe në vend kokës kanë një shishe, gati për të plasur në mexhelis. Jetojmë të vërtet në një kulminacion të përplasjes mes një bote të zymt, gjysmë të vërtetash, që si tilla janë edhe gënjeshtrat më të mëdha, bota e tyre që kanë frikë nga zgjedhjet dhe nga spaku, dhe atyre që ligësia, mblefi, padituria e papërgjegjshmëria i ka kthyer në komentator e montator të një Shqipërie të zezë mediatike dhe një bote tjetër që ka të zezat dhe jetë e veta, po ka dhe ngjyrat dhe dritat e veta. Bota jonë e reformave, arritjeve, dobësive, boshlloqeve, gabimeve, me përpjekjet për një Shqipëri që s'është ende asesi ajo që duam, po kur se si s'është, kur ajo që kishim vetëm 6 vjetën parë. Kemi arru një pik, ku duhet i darim zot pikrish Shqipëris që duham. Dhe kur Shqipëria që ka njësur të marë, trajta dhe para të qëndrushe një shteti në gjdo sektor, kërcënohet nga një prapa ktheu me pahir në rumpallën e deri djeshme, nga të njëjtët që deri dje e ka të ndisën si s'ka më keqë në gjdo aspekt, ndërsa sot duan me çdo kusht ta bëjnë leck në sytë e botës madhe, duke e përdhunuar me furinë e urrëties tyre që u ka dalë jashtë kontrollit. Do u shkthyer në katran që u del sa herë hapin gojë.